أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Na'udhu billahi minan nari wa min adhabin nar. Me falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zot ynë, ty takon falenderimi derisa të kënaqesh prej nesh. Madje edhe mbasi të jesh i kënaqur me ne, o Allah. O Zot ynë, ty të lutemi na ndihmon këtë jetë dhe në jetën tjetër na fal mirësi dhe begati të pafundme nga mirësitë dhe begatit e tua në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Na mëshiro ti e më i madhi mëshirues. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalleshanuhu. Askush tjetër përveç ti, Zoti i vetëm, nuk ka të ngjashëm me të. As nuk ka lindur kënd dhe as nuk është i lindur. Dhe as nuk ka nevojë për krijesat e ti, madje të gjithë shka që është prej krijesave janë ato që kanë nevojë për ndihmë dhe mëshirën e tij. Thot në Kur'anin famlart: Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'u ila dhikrillahi wa dharul bay'. O ju që keni besuar, ju që pretendoni dhe thoni se jeni besimtar, ju që mendoni se besoni Allahun dhe ditën e gjykimit, ditën që do dilni përpara atij Zotit të madh. Në momentin që bëhet thirrja për namazin e xhumas, për ditën e premte, lërni tregtin, lërni çdo punë tjetër dhe përgjigjuni thirrjes së Allahut xhaleshanu duke shpejtuar për përmendjen e Zotit. Shkoni pra dhe përgjigjuni thirrjes së Allahut xhaleshanu. E mbasi të jetë kryer namazi, atëherë shpërndauni përsëri në tokë dhe kërkoni prej mirësive të Allahut xhaleshanu pafund. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sikurse dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut. E dërgoi Allahu mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, dërgoi atij salavatet tona. Fale familjen e tij, shokët e tij. O Zot, ti që je i kënaqur me ta, o Allah, falje dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët të cilët do të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Një ditë hyn profeti alayhi salatu wassalam në xhami, jo në kohën e namazit. Dhe gjen që ishte dikush prej sahabive ansar quhej Ebu Umame duke qëndruar në xhami. Dhe i thotë: "O Ebu Umame, ç'të ka sjell në xhami në këtë kohë?" Pra nuk ishte kohë namazi. Ishte kohë paraditje në cilën njerëzit dalin edhe punojnë edhe kërkojnë për mirësive të Allahut xhaleshanu. Atëherë i thot: "Ja Resul Allahu, i dërguar i Allahut, hallet e shumta edhe borxhet thot më kanë sjell. Ndjehem shumë ngushtë, kuptimi i fjalmeve vetëm time, dhe desha të qëndroj një copë herë në xhami sepse kam shumë hallë dhe kam shumë borxhe." Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i thot: "O Ebu Umame, ato të tregoj një lutje, të cilën nëse e bën në mëngjes edhe në mbrëmje, do të të ndihmojë Allahu xhalleshanuhu ty që të shlyesh borxhet edhe të mbyllësh hallet e tua." Dhe i thotë:
اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأبو أمامة لوت يزودت مكت لوت يا أوه الله إيم تكركوي مبرويت يا تي prej çdo halli dhe çdo shqetësimi. Dhe gjithashtu o Zot të kërkoj mbrojtje ty prej paaftësisë ose pra prej pafuqisë, gjithashtu edhe prej dembelizmit. Është lutje të cilën edhe vet profeti alayhi salatu vesselam e bënte shpesh dhe i mësonte pra shokët e tij që ta bënin këtë lutje. Të nderuar besimtar edhe besimtare, feja jonë e bukur edhe e madhe është feja e cila nxit për punë dhe kurse si nuk i nxit njerëzit dhe nuk i lën njerëzit që të bien në dembelizëm dhe pesimizëm. Feja jonë e bukur dhe feja jonë e madhe është feja e profetëve të Allahut, të cilët, siç na ka treguar vet Zoti në shpalljet hyjnore, ishin njerëz të cilët kishin zanate, punonin edhe ato. Madje prej tyre kishte që bënin edhe punë krahu. Këto ishin të dërguarit e Allahut, këto ishin ata cilët ndenjen me të dërguarit e Zotit, pra shokët dhe shoqëruesit e tyre prej sahabëve. Këto ishin njerëzit e dishëm deri në ditët e sotme, pra të cilët ndjekin këtë që na e mëson neve feja, pra që me qenë njëri i aft dhe ti esh njëri që punon dhe mos trish pa pun. Falja e natës është një nga veprat e mira. Fillimisht ajo ka qenë e obliguar në fillimet e Islamit. E më pas, Allahu Gjellëshanuhu e abrogoi këtë urdhër dhe këtë detyrim dhe e bëri të pëlqyeshme, si thotë në Kuranin famlart: Alime en se jekunu minkum merda wa akharune jadribune fil ardi jebtegune min fadlillah wa akharune ju katilune fi sebilillah. Thotë Allahu Gjellëshanuhu, Zoti e diti mësë miri se ka për jush që do t'jenë të sëmur dhe nuk do t'kenë fuqi që ta kryejnë namazin e natës, po ka për jush gjithashtu që do t'gjallërojnë në për tokë dhe do t'shëtisin dhe do t'qarkullojnë dhe do t'lëvizin në për tokë që t'kërkojnë mirësit e Allahut, pra do t'punojnë gjatë gjithë ditës, dhe ka për jush të cilët pra do t'jenë në rrugë të Allahut, qoftë me luftë, qoftë me format e tjera, pra të cilat i ka lejuar Zoti, do t'jenë dhe do t'a kenë të pamundur namazin edhe faljen e natës, me gjithë sa jo ka gradat edhe ka vlerat e mdhajat e ka Allahu Gjeleshanu. Pra ndaj, nëse ka dikush që është smur, Allahu Gjeleshanu hu e bëri këtë gjë pra sebep që të heqë obligimin e namazit natës dhe t'a bëja të të pëlqyeshëm. Sepse ka njerëz të cilët punojnë gjatë ditës për të kërkuar riskun e tyre dhe për të kërkuar mirësitë e Allahut Xheleshanuhu, pa dyshim vëllezër dhe motra, pra Allahu Xheleshanuhu e bëri sebeb këtë që njeriu të pushojë gjatë natës, që nesër me të ngrihet dhe të jetë energjik pra për në punën që i kërkohet nga familja dhe nga nevojat e jetesës. Walaqad makkanna lakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish. I madhi Zot në Kuranin famlar thot: ne ju kemi mundësuar juve të jetoni në tokë, ju kemi vën juve pranë tokë dhe ju kemi stabilizuar në të, dhe ne në tokë ju a bëm juve të gjitha, ju a krijuam të gjitha mjetet edhe mundësitë e jetesës. Prandaj mbas këtij ajeti të madh në cilin Allahu Xheleshanu neve na thot se këtu janë të gjitha mjetet edhe gjërat e nevojshme për të jetuar në këtë sipërfaqe toke, pas kësaj të thot dikush që nuk mundem, nuk ka pun pasi i ka aftësit edhe i ka mundësit dhe gjitha, dhe nuk ka pun dhe nuk ka këshu dhe nuk ka ashtu dhe nuk ka këshu, atëhere pra kjo do t'ishte disi e papranueshme. E veçanta është se shokët e profetit alayhi salatu e selam do t'i gjesh në historinë islame se kanë paspunuar po thuaj se të gjithë, madje të gjithë. Dhe jo si që mund t'i paraqisi dikush, rëndom pra si kur ato gjithë ditën rinin në xhami duke punu, ose gjithë ditën rinin duke lexu Kur'an, këto janë veprat mira, por se do të shofër se ato që e kuptun islamin mirë nga profeti alayhi salatu e selam, do t'i gjeshe prej tyre kishte biznesmen shumë të sukseshëm dhe tregtarë të mirë,
prej tyre kishte Zanatali dhe kishte prej tyre njerëz pra buq që punonin tokën dhe me të gjithë punën që bënin pra ata mundoheshin që të ishin edhe të rregullt, madje kanë qenë njerëzit më të rregullt në sipërfaqen e tokës, edhe me kërkesat, edhe me detyrimet fetare pra të cilat i obligoi Allahu xhelleshanuhu. Sa të shumta janë ajetet edhe janë tekstet fetare në të cilat përmendet besimi dhe vepra e mirë. Dhe kur dikush e lexon besimin dhe veprën e mirë ata që besuan dhe punuan vepra të mira, më njëherë mendja dikujt mund të shkojë se vepra e mirë është vetëm thjesht me fal namazin në xhami, ose vepra e mirë është vetëm thjesht që të lexosh Kur'an, ose vepra e mirë është vetëm thjesht të agjërosh për Allahun xhaleshanuhu. Nuk janë vetëm këto veprat e mira. Nëse do të mendosh se janë vetëm këto, e ke kufizuar shumë dhe e ke cungu këtë fjalë kaq të madhe pra, të cilën Allahu xhaleshanu e bëri shumë të madhe dhe shumë digjer. Nëse me të vërtet në vargun e veprave të mira këto mbajnë pra dhe kryesojnë këto që përmendëm neve, siç është edhe besimi i pastër, siç është edhe shpresa dhe frika prej Allahu xhaleshanu, se shpresa tek Zoti ose dashuria për Allahun xhaleshanu, të gjitha këto mbështetja tek Zoti janë vepra të mira. Porse vepër e mirë është edhe kur një doktor i cili është i mirë dhe është i sinqert mundohet që dhimbjen dhe vuajtjen që ka pacientit t'ja lehtësoj me lejen Allahu xhaleshanu me sa ka mundësi, me aq sa i ka mësuar Zoti. Vepër e mirë është kur një inxhinier e bën punën me përpikmëri dhe me amanet, që objekti të jetë i qëndrueshëm edhe të jetë i sigurt për ata cilët do të jetojnë aty. Vepër e mirë është kur bujku e punon tokën edhe e punon arën dhe atë prodhimin e bën pra të saktë edhe të shëndetshëm që ai i cili do ta blejë nesër, të jetë pra ushqimi mirë dhe i dobishëm për të. Vepra e mirë, vëllezër të nderuar, është shumë e gjerë dhe është shumë e madhe. Dhe kjo është nga bukuritë e fesë islame, të cilat i zbriti Allahu xhaleshanuhu. Thot Zoti në Kur'anin famlar, duke ju drejtuar familjes së Daudit, profetit Daud, paqja e Zotit qof me ta: i'melu ale Daud e shukra, wa kalilum min ibadi e shekur. Punoni veprat mira o familja e Daudit, pra për mirësit që ju ka falë Allahu xhaleshanu. Punoni veprat mira o familja e Daudit, për çfar? Në shenjë falenderimi dhe mirënjohje ndaj Allahu xhaleshanu për të mirat që ju ka falë Zoti. Sepse falenderimi nuk është vetëm elhamdulillah me gojë, vetëm shukranillah, falenderimi i takon Zotit edhe mirënjohja i takon Zotit. Nuk është vetëm shprehje me gojë, kjo është një formë, po pas ka edhe një formë të cilën e kërkon Allahu xhaleshanu, falenderim me vepra. Ti jesh mirënjohës Zotit me veprat e tuja, pra ti bësh veprat e mira si shenjë falënderimi ndaj Allahut xhelle xhelaluhu. Un kam për qëllim që me largu sa më shumë pesimizmin, edhe kam për qëllim që me largu sa më shumë dembelizmin nga radhët e muslimanëve. Mos ketë asnjë musliman që të jetë dembel, edhe mos të jetë pesimist, sepse nuk është diçka që e kërkon feja e Allahut xhelle xhelaluhu. Madje do të gjesh se njerëzit e dashur të Allahu xhaleshanu janë njerëzit më energjik sin këtë jetë, sin jetën tjetër. Prandaj do të shofësh se Umeri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, kush ishte Umeri? Një nga njerëzit më të shtrenjtë dhe më të afërt profetit alayhi salatu wassalam. Umeri tregon për veten e tij, thot kisha thot një parcel thot të cilën e punoja unë bashkë me një ortakun tim, me një mikun tim. Dhe një ditë thot i kishim dhënë dy detyra thot, një ditë e punoja unë thot dhe një ditë thot e punonte ai ortaku im. Në ditën që punonte ai unë shkoja dhe prezantoja vaktet në xhami dhe qëndroja me profetin alayhi salatu wassalam dhe mësoja dhe përfitoja prej tij. Dhe në ditën që punoja unë shkonte ai vllai im pra ortaku im që të rrinte me profetin alayhi salatu wassalam dhe të përfitonte prej tij. Dhe mbas namazit sabahut kur takoheshim të dy thot tek parcela thot, shkënbenim thot njohurit për ato që kishte mësuar ai ditën që mungoja unë dhe për ato që kishte mësuar unë ditën që mungonte ai tek profeti alayhi salatu wassalam, dhe gjithashtu bënim edhe bisedat pra për punën ton, për parcelën ton me cilën jetonim. Ky ishte Omeri radiallahu anhu. Ebu Bekri radiallahu anhu në dëgjith e dim Zoti qofti knaqur me të, njeriu i pari i ummetit. Tre herë ka dhënë dëgjith pasurinë e tij për hatër të Zotit, për hir të Allahut xhaleshanu, kur kishte më së tepërmi nevojë pra feja islame dhe muslimanët. Por se vëllezër të nderuar, tre herë, ta japësh një herë ngel zero,
Pastaj ku do ta gjesh pra pasurin që ta japësh për s'dyti? Kjo të regon që a i ishte një tregtar, pra dhe biznesmen, si që tregohet edhe në tekstet tjera, i ishte shumë javë dhe i sukseshëm, sa që e rigeneronte edhe rivete pasurin për sërin në kodë shpejt, pra që t'jepte pra për hirtë Allahu Gjelle Gjelaluhu, Ebu Bekri. Uthmani radiallahu anu ishte tregtar, mere me tregti. Zoti i pa të dhënë bereqet edhe i pa të dhënë sukses në punën e ti, në punën e dynjas, sa që kur lypej nevoja e një herë për gatiti një ushtri të tërpra, në kohën që duhej, kur i thot profeti alayhi salatu wasalam, derisa i dërguari Allahu dërsimin dhe i thot ma darra Uthmane ma amile ba'de ljeum, asgjë nuk do t'ja uli më vlerat dhe nuk do t'a dëmtoj Uthmanin çfarë do që të punoj mas sodit. Pra me këtë vepër kaq të madhe që ka bërë dhe kaq dashur tek Allahu Xheleshanu, ka fitu gradët edhe pozitat më të larta, sa që çfarëdo që të punoj pas saj, pra nuk të datëmtoj pozitën e ti tek Allahu Xheleshanu. E po ti shofësh vllajim që të tre këtot që të përmenda unë, dhe ka shumë të tjerë, por këto të tre që përmendëm neve janë nga 10 të përgëzuarit me xhenet, të cilët i përgëzoi profeti alayhi salatu selam qën këtë jetë, që Ebu Bekri do të jetë prej banorëve të xhenetit, edhe Omeri edhe Uthmani. Të tre kanë marrë përgëzim, dhe përgëzimi nuk vjen nga profeti, po vjen nga Allahu Xheleshanu. Pra të suksesshëm këtë jetë me punët e dynjas, dhe të suksesshëm me Allahu Xheleshanu, dhe të suksesshëm edhe në botën tjetër, ditën që do dalin para Zotit Xheleshanu. Prandaj profeti alayhi salatu selam thot në hadith: tregtari i sinqertë dhe i besueshëm është në xhenetet e Allahu Xheleshanu në parajs, në shoqërinë e profetëve, dëshmorëve dhe njerëzve të sinqertë dhe të mirë. Gjithashtu thot profeti alayhi salatu selam në një hadith tjetër: kush mbjell një pemë frutore, një pemë frutore me niyetin për ta lënë sadaka, imagjino, do ta mbjellësh, ke për të punuar çik, do të japësh për hir të Allahut diçka nga energjia jote, nga pasuria jote, dhe kujdeset për te pra deri sa ajo të rritet normalisht dhe t'japi frytet e veta. Sa herë që një njeri, ose një kafsh, ose një shpend të përfitoj nga frytet e saj, Allahu Xheleshanu këti personi i shkru se vape edhe i shkru shpërblime. Imaginoni nga puna e dynjas me shpërblime edhe për nahiret, edhe vlerësohet edhe tek Allahu Xheleshanu. Ndërsa në një radhë tjetër, kur i pa profeti alayhi salatu selam duart me kallo një personi, i pa ato me admirim të madh dhe tha: këto janë duar të cilat i do Allahu Xheleshanu. Janë duar të cilat i do Allahu Xheleshanu, sepse janë duar të cilat punojnë edhe fitojnë pra bukën e gojës me djerës edhe me halal. Është një hadith të cilin e thot profeti alayhi salatu wassalam, thot: leu ennekum të wakkeltum ala Allahi haqqa të wakkulihi le rëzakakum mitle ma jërzuku të tajrë. Nëse juve, thot profeti alayhi salatu wassalam, do t'i mbështetesh it Allahu Xheleshanu ashtu siç duhet me ju mbështet Zotit, atëherë Allahu Xheleshanu do t'ju furnizote juve me të mirat e tij siç furnizon zogun. Dhe dikush këtu e keq kuptoi kët hadith dhe mendoi se me ju mbështet Allahu Xheleshanu është me nejt kot edhe me prit riskun e Allahut të dvi, sepse nuk e lexoi hadithin deri në fundin e tij, kur profeti alayhi salatu wassalam thot: ato thot dalin në mëngjes, thot dalin zojqët nga foleja në mëngjes me barkun bosh dhe kthehen, thot, në mbrëmje me barkun plot. Pra vllai im, zogu nuk rrim fole dhe të presit vi risku Allahut, edhe ti mos rri kot edhe prit të vi mirësia Allahut, por se boje i sebeb, boje një kurs për të mësu një zanat, boje një kurs për kualifikim, boje një shkoll, boje një, mere një zanat tek dikush, pra punon, dimon një usta, boje një pun pra tek një vjetër që din me të mësu diçka, punoje tokën tënde, punoje atë pronën tate, bëje një sebeb, merë diçka që ta shesësht edhe të futesh në biznes, konsulto me ata cilët janë më dishëm se ty dhe më me eksperiencë, mos rikot vllajim, po merë një pun edhe bëje një pun për hatër të Allahu Xheleshanu, se ka për të apru Allahu Xheleshanu në barë. Thot profeti alayhi salatu wassalam në një hadith në cilin nxit ata cilët pra janë pa punë, në të hadith në cilin nxit ata cilët, ata që kanë rënë pra në pesimizëm edhe mendojnë pra se nuk ka hapësira, thot është më mirë për dikë për jush që të marri litarin e ti dhe të shkoj të bëj drun pyll, edhe pasaj t'i shesi drut me ongër buk, se sa dali dhe t'i lypi njerëzve, dikush t'i japje, dikush nuk i jep, dikush i jep e dikush nuk i jep. Zoti na rujt edhe Zoti na orientov për tek më e mira. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin,
wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Ka ndodhur në kohën e profetit alayhi salatu wassalam për një person i cili qëndronte në xhami dhe vetëm falej dhe adhuronte Allahun xheleshanuhu. Dhe i thon profetit alayhi salatu wassalam me admirim, i thon ky person mashallah sa i devotshëm që është, gjithë ditën e ka vetëm adhurim. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i thot, po mirë, thot, ku i del koha këtij me hëngër buk, ku punon ky, me çfarë ushqehet? I thon, o i dërguari i Allahut, ka vllajin e tij i cili thot punon edhe i sjell me hëngër, ndërsa ky thot është apostafat vetëm për adhurimin e Allahut, e ka nda, thot, menjen këtë jetë. I thot profeti alayhi salatu wassalam, e po atëherë, thot, vllai i cili i sjell me hëngër këtij është më i mirë se sa ky. Vllai që i sjell me hëngër këtij punon atje lodhët dhe i sjell me hëngër këtij është më i mirë se sa ky që rri gjithë ditën duke adhuru Allahun xheleshanuhu në xhami, pra duke u marr me lexim Kurani, me lutje, me dhikr, me të gjitha me radhë, me falje, me këto të gjitha me radhë. Ndërsa një radhë tjetër transmetohet se një prej tabiinëve, prej njerëzve të devotshëm, një ditë tek dolin shkretir shikon një plumb i cili ishte krahthyer dhe i verbër. Dhe çuditet kur e shikon si ka mundësi që ky plumb jeton në shkretir. Dhe thot me vete, atëherë thot këtij plumbi ka ardhur fundi, thot shumë shpejt ka për të ngordh. Duke ndenjë dhe duke mendu, shef një plumb tjetër që i vjen me ushqim dhe ushqen plumbin që ishte pra krahthyer dhe i verbër. Dhe pastaj ikën prap, sjell prap i çik më vonë ushqim dhe ushqen. Dhe çuditet dhe thot subhanallahu, thot o Zot i madh, thot kur ti thot kujdesesh për plumbin që është krahthyer dhe i verbër, po për ne thot o Zot, për ne njerëzit, kur për këtë kafsh, për këtë shpend, kujdesesh kaj shumë dhe nuk e harron, po për ne o Zot, atëherë thot do shkëputem nga puna, thot, edhe do merrem vetëm me adhurimin e Allahut xheleshanu. E vendosi me veten e vet. Shkon tek profesori i tij me ndjen dritur Ibrahim ibn Adham rahimullahu, Zoti e mëshiroft. Njëri i madh dhe i tregon për historinë. Ishte me të vërtet me të bë përshtypje dhe i thot që do t'i mbështetem Allahut, thot se Allahu xheleshanuhu o shejhu im, o profesori im, thot, o hoxha im, thot nuk ka për të mlohen mu, thot, vetëm do të merem, kot merem me punët e dynjasë dhe harxhojnë kohën. Atëherë Ibrahim ibn Adham, dietari me ndjen dritur, çfarë i thot? I thot, o vllai im, thot, pse je i kënaqur që të bëhesh, thot, si plumbi krahthyer dhe i verbër, dhe nuk je i kënaqur që të bëhesh si plumbi që ushqen atë? Pse neve o vlezër ka dikush prej nesh që është i kënaqur që të bëhet si plumbi i verbër dhe krahthyer, dhe nuk i vëmë detyrë vetes që të bëhemi si plumbi i cili ushqen atë që është krahthyer dhe i verbër? Pse neve vlezër të nderuar kemi rënë pesimizëm dhe nuk mundohemi me halalin edhe me ato që ka leju Allahu xheleshanu të punojmë edhe të bëjmë sa më shumë vepra të mira? Kur Allahu xheleshanu nxiti për namazin edhe zekatin, innal ladhina aqamu salata wa atu zakah, e kanë 100 ca ajete në Kur'an, e falën namazin dhe e dhan zekatin, e falin namazin dhe e japin zekatin, e ke, domethën, në 100 ca ajete në Kur'an. Më fal vllai i nderuar, nëse je pa punë, ç'a zekati do japësh? Nëse rri gjithë ditën kot, ç'a zekati do japësh? Ku do ta ndihmosh ti Islamin nëse ka nevojë? Neve bëm një thirrje, Zoti ju ashpërbleft dhe Zoti ju nderoft. Nëse ka pra të tilla mundësi dhe hapësira për të bërë mirë, nëse je pa punë, nuk i bë dot vllajim. E nëse ta bë Zoti marr që ti më u përpjek me punu, do jesh krenar për veten tate, do jesh njëri pra i fizshëm. Do bësh atë që ta do zemra dhe shpirti, jo atë që dikto ai që ti e bukën. Do të qosh halalin në shpinë tate dhe do të kesh, do të filloj nderi dhe krenaria qyke familia jote, e pastaj vllajim edhe do kesh mundësi me bo edhe mirë, sepse dora e cila jep është më e mirë se sa dora që merë, sepse dora që është lartë është më e mirë sa dora që është poshtë edhe pretë. Të gjitha këto janë tekste fetare. Prandaj, unë kam dëshirë që me sensibilizu dhe gjithë, më veçanti të rinjtë musliman, që jo vetëm ti përvishën më shumë punës, ti jenë edhe më shumë punëtorë se këshu kanë qenë të parë tonë dhe kanë qenë ata cilët na emësun këfe, edhe ti jenë edhe më taftë akome dhe taftësojnë edhe më shumë, edhe të bëhen pra njerëz të cilët në fushën e tyre ti jenë udhëzues, edhe ti jenë pra njerëz që njerëzit presin prej tyre,
dhe sa më shumë të shtohen rezultatet dhe sa më shumë të shtohet për rendimenti, aq më mirësi ka për dhënë edhe Allahu Xheleshanuhu. Bojë njetin kur të shkosh në punë, për hatër të Allahu Xheleshanuhu me i qu halalin familjes tate, edhe me i dhënë këti umeti sa të kesh mundësi nga rroga jote ose nga fitimet e tuja, dhe ke për të pa ditën që do dalësh para Allahu Xheleshanu se çdo minutë që kenë në punë do të ta shpërblej Allahu Xheleshanu si vepër e mirë. E lutem të madhin Zot që Allahu Xheleshanu të na falë dhe të na mëshirojë. O Zoti ynë, të lutemi ty që me këtë xhumat na falësh mëkatet tona. Në këtë xhumat o Allah, ty të lutemi që mos dalim prej kësaj xhamie vetëm se me hallë edhe me probleme të zgjidhura. Ti je dëgjuesi, ti je shikuesi, ti je pranuesi i lutjeve, ti je pranuesi i pendimit, ti je ai i cili fal shumë. O Zoti ynë, ty të lutemi, fal na ne, fali prindit tan. Fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkeri wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.